Flasim për garanci dhe për ne që jemi brenda, që garojmë. Ne kërkuam të paktën ne që ishim forca, që të kishim mundësi, që të kishim kontrol në sistem, që do të thotë numërusit administratorët e tjerë. Me gjithë ta Rama që bashkës ditë luaj shah, është ullur të luaj shah. Blendi me ndoj që garanci për sistemi nga më të rëndësishme sa të shofë shumë foto, zotin Basha. Antere, dhe njëherë, kërkuam që të shtohesh e numërusit dhe që forcat parlamentare të kishin mundësi të kontrollonin. Kjo është shumë teknike pasaj, për publikun... Jo, nuk është teknike, se votën time nuk ka asë një arsye pëse të ma numëroj PSA dhe LSI-a, zotri. Nuk ka asë një arsye pëse të vazhdoj të kontrollohet, dhe janë dy banda që pleçkisin njëra tjetërën dhe një moment saktuar kërkoj nga koha më shumë garanci. Jo, mor zotri, jo, ta them unë që shkema të punë, kërkoj që të kem të njëjtin sistem administrimi. Pra, çfarë do të thotë, unë dua që të kem komisionerët e mi, në qendrat e votimit, në KZZ dua që të kem numërusin. Jam parti parlamentare. Po flas për publikun e gjerë kjo është. Ore, për publikun e gjerë kjo është. Kjo ka drejtë, drejtë, drejtë. Blendi, ti e di që një deputet i një partie të vogël del me 14.000 vota dhe një deputet i një partie të vogël i një partie të madhe del me 8.500 vota dhe kjo është shtrëmbruar dhe ky është vullneti qytetar me cilën shtrëmbrohet kokë këmb dhe bien dakord. Palët bien dakord më një herë brenda pak orësh që ta mbajnë sistemin mbërthyer. Askush nuk flet për ato ndryshime që ndodhin në 2008-ën. Sot ke një president më dobët, sot ke një sistem i cili është shtrëmbruar në thelb dhe të dyja palët kanë rënë dakord që ta mbajnë të mbyllur. Ta mbajnë bipolar. Çfarë ndodh? Çdo katër vite palët mbajnë peng njëra tjetrën, por duket sikur mbajnë peng njëra tjetrën. Të vetmi që mbajnë peng janë qytetarët e Republikës së Shqipërisë. Por çfarë arsye do duhet që shqiptarët të dinë tani se kush do të jetë ministri, zëvendësministri? Nuk ka asnjë arsye. Do duhet që të shkojë normalisht. Kjo është pengmarrja. Nga ana tjetër mos harojmë se është mersisht e rëndësishme dhe askush nuk flet për atë që kanë njerëzit poshtë dhe që do duaj që dëgjojnë. Që nuk shkohet dot në një vendimarrje të tillë duke mbajtur peng njëra tjetrën. Palët duhet të respektojnë sistemin e demokracisë. Po, nëse kjo është pak teknike për publikun e gjerë, me cilat flutem se është problemi. Po, Raki Blari. Sepse që të kthehemi te negociatat. Po. Besoj që kjo ka interes. Po, këtë dhe jemi mbledhur. Ato që tha Mesila shumë e drejtë, të partive do të jepet e drejta për të numëru votë në sajtë normale. Ka mundësi se këtu e lashë, më falë, Obert, më falë, si ka mundësi që ambasadores të bëhes thotë që në qofë se opozita nuk do marri pjesë, duhet vetëm një resh në raport, por në qofë se ju do shtoni numër në komisionerve, kjo do jetë një skandal dhe neve do bëjmë një paragraf, do enzim gjithë raportin. A kuptojmë se qapo flasim, të shtosh dhe të kesh më shumë transparencë, do ishte një të merë, mos merë dhe pjesë opozita, do ishte një vesh.